dështon seanca e kuvendit komunal. Sot është thirrur seanca 5 e kuvendit komunal. Në rend të ditës ishin parapar të diskutonet të miraton 17 pikat të rendit të ditës, shkarkime dhe emrime të drejtoreve të institucioneve ku është themeluas kuvendi komunal. Seanca e kuvendit komunal e cila ishte parapar të fillojnë nga ora 10 nuk u mbajt fare, u shty për të mbajtur nga ora 13, me arsyetimi për shak që janë duke mbajtur mbledhje këshilli drejtues i shtëpisë së shëndetit për emërimin e antarëve të rinj të këtij organi, pastaj raporti të sillet në kuvend. Mirë po nuk doli se ishte kështu, arsyetimi i dytë i kryetarës së kuvendit ishte ndryshe, seanca prapë nuk u mbajt e cila u parapar nga ora 13, u shty sërish pa afat të caktuar, ku sipas zonjës Sinani për shak mungesës së kuorumit, shtyhet kjo seanca e kuvendit komunal me afat të pacaktuar. Të nderuar këshilltar, mirë se ardhët këtë seancë, ju kërkoj ndjesë edhe për shkak vonimit që është para pas seancë në orën 10, patëm disa probleme rreth disa proces verbaleve, po ato zgjidhëm, por tani munges të këshilltarve që kanë shku në pushim, kforumi nuk e kemi, seanca do të shtyhet, do t'ju informoj në afatin e parapar. Faleminderit shumë. Reagimi ishte i mjerëshëm nga opozita, ku doli në foltore këshilltari që vjen nga radhët e Partisë Demokratike Shqiptare, Merxhan Memishi. Nderuar kryetare, sa më të zakonisht fillojnë në radhët, po ndodhë dhe që shtyhet dhe përgjysore. Ju në afat se po shtyhet seanca deri ora 1, shkaku i mësorës materialit nga shtëpia e shëndetit. Nëse sa kështu, kërkoj ndjesë, po ka pas shkiltash që ta ke thonë kështu. Ta është delë kjo e dyta se nuk feni, keni këforu. Faleminderit, shumë seanca shtyhet. Faleminderit shumë, ju kërkoj ndjesë. Pra kjo seance ku vendit komunal e shtyhet për shak mungesës e dy këshiltarve komunal që vinë nga pozita, njeri i Partisë për Veprim Demokratik dhe tjetri alternativës për ndryshim.